Një ambient të ngrohtë dhe më intim në këtë dhomë e bënin edhe ngjyrat të cilat janë përdorur për mobiljet e saj. Ndërsa dhoma tjetër ka një dizajn më ndryshe. Kjo shtëpi ka 3 banjo të cilat janë të veshura me qeramika spanjolle. Padyshim se një shtëpi me një ambient kaq të ngrohtë krijohet vetëm nëse keni ide të qarta se si ju dëshironi të duket shtëpia juaj. E nëse nuk i keni ato, konsultat me profesionistët do të ishin zgjidhja më e mirë për një shtëpi të mirë.